Mbrëmja e së martës në Big Brother ka nisur me shumë tensione. Pjesë e bisedës ka qenë debati I madh I javës, I cili u shkaktua nga prishja e lojës që Luizi ja kishte bërë Kiarës. Ai e kishte mbështetur atë pas dy lavamanëve në tualet dhe nuk e lejonte të largohej, gjersa Kiara mundoi të bënte rezistencë për të mos I folur pasi e tillë ishte loja. Kiara ishte detyruar të ndërpriste lojën dhe t'i fliste Luizit, ndërsa si rjedhoi Ermiona, së cilës I ishte ngarkuar misioni që të binte vajzat të ignoronin djemt, humbi mundësin për të marrë befasi, vizitën e vajzës dhe shkroi direkt në nominim. Nga opinionistët dhe banorët e shtëpis, Luizi është kryqëzuar dhe gjykuar mbrëmjen e së martës, ku disa e kanë quajtur maskilist dhe ushtrues dhune. Lidhur me rastin në fjalë, vëllai I madh ka marrë një vendim të cilin e ka futur në një zarf të zi dhe do t'ua komunikoj banorve, e që sigurisht do të jetë një dënim. Zarfi ishte thjesht një paralajmërim I fundit. Për më shumë se një orë në spektakël e kanë kryqëzuar Luizin e shkret si njeri I dhunshëm, maskilist, abuzues të rastit, njeri që mund të përdhunoj edhe femra po t'i jepe I mundësia, sepse shembujt që opinionistët jepnin në studio, godisnin direkt Luizin. Luizi një djalë real që në momente të vështira di të ruaj mirë qetësin u tregua mjaft I qetë dhe I qëndroi akoma intuitës dhe ndërgjegjes së tij që nuk e kishte bërë veprimin e tij aq tragjike sa e bën banorët, opinionistët dhe mbi të gjitha Jacqueline, një nga personat që shfrytëzon në maksimum këto raste për të nxjerrë sa më shumë vrerë për meshkujt dhe për të thënë se shoqëria dhe meshkujt shqiptar janë të dhunshëm.